Atëherë, mirë se keni marrë në këtë konferencë për shtyp. Sot vazhdojmë me shpalosjen e pjesës të programit për qytetin e Prishtinës. Sot me mua janë këtu Davran Sediu, antarë i kryesisë së listës vendosjes dhe kandidat për kuvendin komunal. Ndërsa konferencën për shtyp do ta filloj Sherif Makolli, i cili punon në Qendrën e Mjekësisë Familjare nr. 2 në Kodrën e Primave dhe është kryetar i sindikatës së shëndetësisë primare për qytetin e Prishtinës, njëkohësisht dhe kandidat për qytetin komunal. Sot do ta prezantoj politikën tonë të njohur Prishtina, qytet edhe për mësues dhe djegë. Sherif. Faleminderit që kemi gjetur kohë, s'ta të cilë një këtë konferencë për shtyp. Si që potencial dhe shpendi, unë jam Sherif Makolli, po nëjë si laboran në Qendrën e Mjekësisë Familjare 2 në Kodrën e Primave, dërsa në sektorin publik të shëndetësisë në Prishtinë punoj që e prejete dhjite. Tre vitet e fundit punoj si kryetari sindikatës primore në Prishtinë, për anë qendrës kryesore në mjekësisë familjare. Sot për ju flasë si një punëtor i sektorit publik. Sot për ju flasë si dikush që tani me mira për gjithë dit me problemet që punëtorit të sektorit publik i ka në Prishtinë dhe në Kosovë. Punësimin e sektorit publik në kuptan një sakrificë. Mirë po një sakrificë që një pjesë e popullatës pa tjetër duhet të bëjë, kjo sepse ne e dim që të gjithë fëmijë tonë duhet të shkojnë në shkolla, pjesa më e madhe e tyre në shkolla publike, kjo sepse të gjithë ata që së murën duhet të kenë edhe për kujdesje për një pjesë të madhe të tyre, këtë për kujdesje e ka sektori publik. Pra, është shumë e qartë që ne duhet të përkujdesemi për ata që e kanë dhenë të jetën për shërbimin ndajt e tjerve dhe duhet të motivojnë ata të cilët mendojnë që të marrin përgjegjësi për të shkolluar fëmijët tonë e për të ofruar kujdese për shëndetin tonë. E thash më herët që kjo nënkupton një sakrificë sepse kushtet në sektorin publik nuk janë si në atë privat, por në të njëjtën kohë jemi plotësisht të vetëdijshëm që kjo kompenzohet me respektin dhe kujdesin që shoqëria tregon ndaj profesionistëve. Profesionalit fizikë, në arsimë dhe shëndetësi. Jeta në Prishtinë është bërë e papërballueshme për një pjesë të punëtorëve në sektorin publik. Kjo për shkak të këtë lartësisë së çmimeve, e cila është më e madhe në kryeqytet se në qytete të tjera. Kjo vërehet edhe në shportin e ushqimit, edhe në çmimet e energjisë, edhe në çmimet e banimit në Prishtinë. Koste e banimit posaçërisht për ata të cilët nuk e kanë zgjidhur këtë çështje, po shfaqet si preokupim të tepër i rëndësishëm për punëtorët e sektorit publik. Numri i atyre të cilët kërkojnë mbështetje nga ne për të siguruar qiron për të banuar në Prishtinë është në rritje e sipër. Kjo koste e papërballueshme po shtyn shumë njerëz që të largohen nga sektori publik drejt atij privat apo edhe jashtë vendit, sidomos mjetet, me shpresë se atje do të zgjidhin problemet e tyre. Duke qenë të vetëdijshëm se buxheti i Kosovës është i kufizuar, duke qenë të vetëdijshëm se edhe buxheti i Prishtinës është i kufizuar dhe nuk është përgjegjësi e komunës të vlerësojë nivelin e pagave në krejt Kosovën, atëherë ne sot prezantojmë një politikë të komunës e cila do ta shpjegoj edhe shpendi, edhe Dardani. Në këtë rast ne do të japim mundësi për punëtorët e sektorit publik në komunën e Prishtinës, me të ordra relativisht të ulta që të rregullojnë çështën e banimit. Ne besojmë se me këtë politikë respektohet ata të cilët janë kushtuar jetën shërbimit dhe motivohen të gjithë ata të rinj që jetën duan t'ia dedikojnë shoqërisë. Faleminderit Sherif, pra herë të avon shumica qyteteve të mëdha dhe kryeqytetëve ballafaqohen me këtë problematikë. Kosto e arritur e banimit largon njerëzit me të hyra më të ulta nga qyteti, duke shkaktuar kështu një lëvizje të popullatës që bëhet nga zori e jo nga qefi. Me këtë problem janë ballafaquar edhe qytetet shumë të mëdha në përbotë, siç janë New York, Londra, por edhe shumica e kryeqendrave evropiane si Berlin, Mjenheni, Vienna, dhe kryeqytetet e Ballkanit modernos. Pra të gjitha këto qytete ndërmorën projekte të cilat ndërlidheshin për balancimin e situatës dhe mundësimin e banimit në Prishtinë, për shembull, me kosto të përballueshme. Kosova ka një problem tjetër të theksuar. Shumica njerëzve që punojnë për sektorin publik janë njerëz që paguhen në ose në nivelin e pagës mesatare në Kosovë. Duke marrë parasysh se shumica e këtyre punonjësve banojnë, jetojnë, punojnë në Prishtinë, atëherë kosto e banimit na paraqitet si një kosto e papërballueshme për ta shërbyer të interesit publik. Pra sakrificat që dikush e merr për të shërbyer publikun, për të kujdesur për gjithë neve, me paga nën mesatare, vështirësohet edhe më shumë me problemin e kostos së banimit në Prishtinë.
Dita ditës numri i njerëzve që duan të punojnë si mësues, arsimtar, punëtor të shëndetësisë publike, zjarfikës, sepse duan këtë punë, pra që e dojnë këtë punë, për ato e dojnë, ky numër është në rëndësi. Kemi njerëz që për shkak të mungesës së vendeve të punës detyrohen, por jo shumë të tillë që zgjedhin këtë profesion për shkak të vullnetit për të qenë shërbimës publik. E përmirësimi arsimit, shëndetësisë dhe shërbimeve të tjera do të kërkoj motivimin e njerëzve të rinj që të mirën me këto profesione dhe do të kërkoj respektin dhe mirënjohjen për ata që kanë kontribuar që sa vit. Pra na e kemi një problem shumë të theksuar, ku më përpara ka qenë shumë më lehtë që të jesh një mësues, një arsimtar, të jesh një punonjës mjek në sektorin publik, sepse ke pas respektin që vjen nga shoqëria. Mirë, po sot është shumë më vështirë të jesh mësues duke marrë parasysh edhe gjendjen e vështirë financiare me të cilën ballafaqohen ata, dhe natyrisht me mungesën e respektit për këto profesione është shumë të dëshirueshme. Pra, për një mjek i cili e zgjedh sektorin publik në vend të atij privat, do të thonë që është një sakrificë, sepse ka një pagë shumë më të ulët dhe natyrisht shumica e popullatës kujdesen në sektorin publik e jo në atë privat. Projekti ynë Prishtina, qytet edhe për mësuese mjek, kombinon përvojat e Holandës, Anglisë, Shteteve Bashkuara të Amerikës, Kanadas me një përshtatje të kushteve të Kosovës. Ky projekt synon rregullimin e banimit për punëtorët e sektorit publik, të cilët do të kenë mundësinë e blerjes së banesave në Prishtinë edhe me të hyrat me të cilat disponojnë. Pra, përderisa të punësuarit të sektorin privat me të hyra më të mëdha se 500 euro kanë mundësi të blejnë banesat që ofrohen nga sektori privat në tregun e Prishtinës, punëtorët e sektorit publik dhe ata të cilët kanë hyra më të ulta janë të diskriminuar nga e drejta e banimit me kostot të përballueshme. Kjo politikë, të cilën do ta shpjegoj Dardhani në detaj, mundëson që mësuesit, arsimtarët, mjekët, zjarfikësit dhe punëtorët e administratës të ri dhe të vjetër, të cilët nuk e kanë të rregulluar çështjen e banimit, në mes të një kontrate që tregon për kushtimin e tyre për shërbimin publik, të kenë mundësi të blejnë banesa me kostot të përballueshme. Kjo politikë do të arrinte disa qëllime. Do të planifikojë zhvillimin e lagjeve të reja për banim kolektiv në përputhje me planin zhvillimor të komunës Prishtinës. Do të motivonte punëtorët e tanishëm të sektorit publik dhe do të motivonte kuadrot të reja të sektorit publik për ta furnizuar pas sektorit të rëndësishëm të zhvillimit tonë. Do të ndihmonte sektorin lokal të ndërtimtarisë, si atë materialit ndërtimor ashtu edhe të konstruksionit, sepse projekte do të ndërtoheshin nga kompanitë Mirfilta që kanë punuar në mënyrë ligjore në vitet e kaluara. Do të ofronte vende të përkohshme pune, ndërsa kjo politikë lehtë mund të replikohet edhe në pjesë të tjera të tregut punës me të hyra të ulta pra edhe në sektorin privat. Politika po ashtu mund të replikohet edhe në komunat tjera me probleme të ngjashme. Për shkak të numrit të banesave, kostoja e tyre zotlohet me rritjen e numrit të ndërtimit, që lejon rritjen e fondit të banesave sociale me qira të ulta për familjet rrezikuara dhe familjet e veteranëve të luftës. Ne jemi të përkushtuar që të zgjidhim problemet e qytetarëve. Kur ka vullnet, plan dhe ekip, zgjidhjet janë të mundshme. Ne këto mund t'i bëjmë bashkë, pa ta ndryshojmë bashkë Prishtinën. Unë do të mundohem pika të shkurta të tregoj edhe se si do bëhej kjo politikë. Ju tash po e dini që komuna e Prishtinës i ka 4684 të punësuar, prej cilëve 724 janë të punësuar në shëndetësi, 728 janë të punësuar në administratë dhe 3182 sosh janë të punësuar në arsim. Siç edhe mund ta dini tashmë, paga mesatare është 399 euro në sektorin publik, ku në Prishtinë është fjala, ku në administratë paga është 362 euro, në arsim paga është 374 euro. Derisa në shëndetësi, paga mesatare është 544 euro. Duke pasur parasysh që kostoja mesatare blerjes së banesës për metër katror në Prishtinë është rreth 700 euro, e keni mund ta shihni që kjo është pak a shumë e papërballueshme për qytetarët që punojnë në sektorin civil, në shërbys civil. Gjithashtu duke pasur parasysh që qiraja në Prishtinë për një banesë 6 metra katror është minimalisht 200 euro, Këto informata besoj janë të mjaftueshme që të kuptojmë se me këto të hyra mujore, as për së afërmi nuk mbulohen nevojat e kujdo që është i punësuar në secilin prej këtyre sektorëve që i përmenda më lartë. E sidomos nëse kemi të bëjmë blerje në një banese, e cila në blerje një banese themi 60 metra katror apo 50 metra katror, kjo e bën jetën më të vështirë dhe më të themi kështu më problematike për shërbyesit civil në Prishtinë. Nëse themi të punësuarit në sektorin civil dëshirojnë të blejnë një banesë për 50 metra katror dhe në dim që çmimi mesatar në Prishtinë është 700 euro metri katror dhe mendojnë të marrin një kredi 10 vjeçare,
e kemi marrë shembull këtu 8.9% që është kamata më e ulët në treg për kredi i dedikuar për banim, kë stimulori bie 441 €. Dhe nëse kë e reflektoni me pagën mesatare që bysi civil që ishte 399 €, e shihni që kjo tregon pamundësi e rregullimit të çështjes së banimit për gjithë ata që janë shërbyes në sektorin publik. Fjalë dhe projekti shpërndarje televizive vendose për Prishtinën i mundson punëtorëve të sektorit publik që shërbejnë dhe punojnë për shtetin mundësinë për të bërë pronar të banesave, duke siguruar kështu jetë edhe më të mirë edhe më të dinjitetshme. Por si bëhet kjo? Këto banesa do të ndërtoheshin nga komuna me financim nga organizata ndërkombëtare që përkrahin projekte të banimit të përballueshëm e të tilla ka shumë. Nga këto organizata do siguroheshin fonde me kosto të përballueshme, pra kamata ulët vjetore, fonde me të cilat do të bëjë ndërtimi i lagjeve të rregulluara që do mundsonin kostot të banimit të përballueshëm, ashtu siç e përmendë edhe shpreh. Të tilla projekte janë të ngjashme me ato të shumë qyteteve evropiane. Dhe këto ndërtime do të lidheshin me biznesin vendor, ku projektimi, materiali dhe puna do bliheshin nga prodhuesit dhe bizneset vendore. Pra, fonde me kosto të ulët për banim të përballueshëm për punëtorët e sektorit publik, në të njëjtën kohë paraja mbetet në ekonominë e vendit, kështu duke shfrytzuar edhe resurset edhe prodhuesit vendor. Banimi i përballueshëm do të mundson të punëtorëve që me paga të vogla mujore për një periudhë 10-vjeçare të shërbimit në arsim, në shëndetësi, pra për interesin publik, të bëheshin pronar të banesave me lagje të rregulluara dhe të planifikuara mirë. Në këtë mënyrë, ne do të mundsonim atyre që kanë të hyra më të ulta mujore dhe me kosto ndërtimit të ulët të blejnë banesa të cualitetit të mesëm që varësisht prej mallësisë, pra 40, 50 apo 60 metra katror, të bëhen pronar të tyre pas 10 vjetësh me një kosto mujore prej 100 deri në 150 euro në muaj. Kjo kosto do i ndalë i punëtorëve nga paga mujore, dhe rrjedhimisht këto janë hyra të garantuara për komunën. Ky program, duke i pasur parasysh këto specifika, ka mundësi të zgjerohet edhe në grupe të tjera, të cilat kanë të hyra të ulta. Pra, është një program i cili fillon me shërbyesit civik dhe mund të zgjerohet edhe më tutje. Ne besojmë se kjo është plotësisht e mundshme dhe kërkon vetëm planifikim e përpushtim. Pra, jemi duke siguruar fonde me kosto të ulët, bëjmë ndërtime për shërbyesit civil me kosto të ulët dhe rrjedhimisht edhe sigurojmë mundësi që shërbyesit civil të ketë banim të përballueshëm, e cila do jetë prej 100 deri në 150 euro në muaj. Dhe në këtë formë, do siguronim shërbyesve civil jetë të dinjitetshme dhe mundësi për të siguruar pronë në banim në Prishtinë. Jemi të hapur për pyetje. Kemi pasur një ditë sashtu dhe i kjo është dhe civil orientime shredeni që se kanë të zhidon që është të nevajnë në Prishtinë. Në të pletëve, Sherifi, se numër të sakt nuk e dim, për dhe sa nuk shfaqet, nuk parasitet një politik e cila ju mundëson atyre që të parasitën që të regojnë se nuk e kanë të zgjeru që është të banë. Por si që thamë, kë pilot projekt, për që i pilot, sepse do të ishte i sukses shumë shumë për punëtorë të sektorit publik, do të mund të replikohet pastaj edhe me pjesë të tjera të shoqërisë të cilat nuk mund të apërballojnë një çmim të banesave si që është një vitrejnë. Po, me thashë edhe më herë, cilin do të qytet evropian që ta mërë, edhe kjo është e bazu në qofë Londra, për shembull, në ato council housing, cilja mundëson njerëzve me tyra të ujta, edhe që të banojnë me qira, por edhe që të blejnë banesat të cilat në një mënyrë janë me kostë më të ujtë, edhe ja mundësojnë të gjithve që ta kenë të drejtën e banimit që mendoj që është e drejtë e garantuar. Ne po flasim për 4400 punëtorë si për publik, por ne po flasim dhe për punëtorë të rinjë që duham të motivojnë që të merë në profesionin e mësuesit mjekut dhe të punojnë në sektorin publik. Pra, kur i thush një personi të ri i cili me të vërtet e ka dëshirë dhe dashuri që të bësh mësues, na po flasim për reformën e arsimit, që t'ja mundësojmë që ata bëjmë një kosto të dinjit, në më dhamë përbalushme dhe me një jetë të dinjit jashtë. Dhe aty në 4.000 nuk besoj në mënë që është numëri vogël, cilët nuk e kanë të reguluar që është të mani, por që të mund nuk e me duar që të mund të motivojmë adekuat dhe prejra që të mund të mësojmë.